Pse pikërish në këto kohë? Si pse pikërisht në planin operacional për hidrokarburët dhe jo më në çdo kohë. Jo në këtë kohë, po në çdo kohë. Jo vetëm në këtë treg, por në të gjitha tregjet. Nuk e di e keni marrë vesh apo jo, po dje gjatë mbrëmjes është mbyllur aktiviteti i misi përmarje të madhe mund mes Tiranës, Tajvanit famshëm siç e njohin qytetarët, sepse për herë të dytë u gjet pa kuponat aty morë nëpër tavolinë. E njëjta histori do të vazhdoj në mënyrë konstante, si sjellje e ligjshme e administratës tatimore dhe natyrisht edhe nga sipërmarrja me qëllim që buxheti i shtetit të marrë ato të ardhurat që i takojnë në bazë të ligjeve në fuqi.